Mirëmëngjesi për të gjithë ju që sapo jeni zgjuar dhe keni nisur ditën në Info Plus në Star Plus Televizion. Sot kam një të ftuar tepër të veçantë. E kam mbushur studion me energji pozitive, siç është ajo vetë. Është me mua e ftuar piktoria Sidita Islami. Mirëmëngjes e nderuar. Faleminderit që je me mua dhe na ke dhënë kaq energji pozitive, kaq energji artisteje në këtë studio. Faleminderit për ftesën që më keni bë. Është kënaqësi për mua me tregu allon artin gjatë rrugtimit tëm dhe falenderoj shumë. Faleminderit ty që ke pranuar ftesën dhe e ftuar sot në studio. Dua ta nisim si ka nisur pasioni jot për pikturën. Jam shumë kurioze të di si kanë qenë hapat e tuaja të parë në pikturë. Dikur si pasion, si një fëmijë me shumë ëndra, e kam pas gjithmonë pasion pikturën. Edhe gjatë rrugtimit me ato ëndrat fëminore, deri në moshën e adoleshencës, deri që vendosa me fillu, domethënë me kurse, në drejtimin e profesoresh Ermira Jahja, kam vazhdu si pasion. Atëherë masone u martova e ri, erdhe një fëmijë, atëherë dhe pasioni mbeti pak pasdore. Nuk ka se kam et masdore, unë kam vazhdu, kam punu, është krejt për mu ka një energji shumë pozitive, sa herë që kisha nevojë, kam punu në orët e vona gjithmonë, se edhe familjare kur t'jesh me fëmijë. Do për kushtimin e vetë. Ta si pasion ka vazhdu, masane vitet kur kanë ecë me rallë, e kam ushtru si profesion. Ka 4-5 vite që unë e kam ushtru si profesion, është një energji shumë pozitive, kur ke emocionet bukra gjithmonë ka dhe artë. Patjetër. Sa është për të tonë artistat. Është shpirti yt artistik që bën gjëra kaq të bukura, piktura kaq të mrekullueshme e dashur. The që 4 vitet e fundit je përkushtuar dhe e ke kthyer pasionin në një profesion. Patjetër. Ishte dëshirë që ta ktheje në një profesion apo erdhi si rezultat e nevojës për ta kthyer si profesion? Cila të shtyu më shumë? Ja nuk është nevojë, është pasion e metun që pezë ndoshta ndër vite. Po, patjetër, që kam thonë gjithmonë që një ditë unë do shpërthej. Atëherë vendosa për me bë punime, nga më të ndryshmet. Unë nuk jam e artit si skulptura, portrete, pejsazhe, por gjithmonë kam met te abstraktet. Më pëlqen shumë punimet abstrakte. Është një energji që t'jep qohet mëngjes, unë kam një galeri, një studio, sa herë që unë kam nevoj, shkoj në studio dhe filloj të punu, gjatë gjithë ditës, dhe me thonë kur je të menu, të punu, energjit nga më të ndryshme të lollesh, atëherë është krejt. Është një energji shumë e bukur, emocionet thash janë shumë të bukura, sidomos kur je me art, largohen tana. Të gjitha. Ti përmende studion dhe po ndalemi fillimisht tek studioja. Studion e ke për të punuar, e ke si një vend, si një ekspozit për të shitur piktura, mund na tregosh pak më shumë për të? Po. Unë studion e kam afër biznes, se frekuentoj një aktivitet tjetër. Kam shpinë, dhe me thonë sa herë që unë kam një lodhje ose kam nevoj për me marrë energji. Ulesh tek studioja. Në studio dhe punoj, atëherë nihem krejt mirë, si çdo artist që e ka këtë ndjesi, e kupton. Në studio mund të vim të blejmë piktura tek Sidita? Po, patjetër. Kam shumë vinë. Nga një herë kur unë shkputem e lod studion hap, edhe më thojnë sa herë dashamirë se të artit, thojnë kina art, kina pa studion, jina knaq, jeni të mirë pritur, edhe në qovë se unë nuk ndollem, i kam thonë. Mund të themi si vënd ku ndollet studioja jote? Në Gjabie, është i vetmi, dhe më thonë, studio, aty janë shumë, dhe më thonë, dashamirës artit që
edhe klienta shumë që kanë ardhur dhe janë kënaqë aty në studio. Çfarë pëlqejnë më shumë shkodranët? Jam shumë kurioze të di. Çfarë lloj pikturash pëlqejnë më shumë? Kanë mbetur akoma tek tradicionalja, duan das me shkodrane të gjithë? Ajo është një studio e vogël, por bo me himran, duket një botë e tërë. Madhe sa në fakt i dojnë shumë të llojet pikturës, janë ata abstraktet, më shumë i preferojnë. Edhe pra nuk kanë mbetur tek tradicionalja, nuk duan të gjithë. Kur vlerësohem, kuptohet. Unë jam shumë nihem shumë më mirë normal. Patjetër. Dua të kalojmë tek ekspozitat e tua. E mban mend emocionin që ke përjetuar në ekspozitën tënde të parë? Me thonë drejtën, kur u planifikua me hap ekspozitën, pak më herët, mezi që kam prit ditën që me hap, mundësisht po nulli një fatkesi, dhe me thonë humja e babajt, ishte shkurt, atëherë shumë e rëndë. Dosha që me kanë i pranishëm mëllaj. Patjetër. Por unë i lash vedit forcë, kam njoft, dhe me thonë edhe miq dashamir startit që më kanë lanë kurajo. Ashtë diqa shumë pozitive, kur ke njerës pozitiva që të përkrahin e të japin forcë, atëherë mund ka një mu shumë dhe profesorisha e falenderoj shumë, e përshnes, Ermira Johjan. E përshëndesim shumë. Më ka lanë kurajo, dhe me thonë shumë dhe atëherë venusa për me hapë në bibliotekën Marlin Barleti. E falenderoj shumë drejtorishën Lidia Dushi, momentin kur i kam thonë, aja ma ka lanë lejen. Falë Zotit e hapa, shkaj gjithë mirë, më ka shku shumë mirë. Është emocionuese? Shumë emocionuese. Është puna një jetë. Është emocion, frik, pak si pat icë, si po shkan, po emocionet janë, me pas emocione është shumë e bukur, normal. Tjetër, jemi njerëz, është gjë më e bukur që është bukur kur ke emocione, gjithçka ka shku shumë bukur. Kemi ndonjë pikturë të veçantë që mund të themi kjo ka qenë sipas teje më e bukura në ekspozitë, që ti e veçon dhe e ke si më të dashurën nga të tjerat? Pikturat më të veçanta janë portretet ekspresive. Dhe me thonë, janë disa portrete ekspresive që kanë ardhë gjdo kush që ka ardhë, ja kanë vu ka emër. Se është shumë bukur, shef gjithë kush në atë synin e vetë, e pëlqen shumë pa full hiq, i kanë po, janë knaqë, dhe me thonë, ata janë edhe portretet, kam pas edhe portrete ekspresive dhe disa punime që kanë ka 20 vite më parë, me akuarel, me lapsa, këta janë nërë punimet më të bukra, i vlerësoj shumë dhe më thonë, sidomos kur hell akuareli është puna më veçantë që më pëlqen, sepse momentin relaksohesh, kur merr penelin dorë, edhe zhyt në ujë, edhe me bojna e hap, realizon diqa krejt të bukur të mrekullueshme, më pëlqen shumë. Njata janë, dhe me thonë, portretet ekspresive më pëlqen shumë njata. Ti ke qenë pjesëmarrëse edhe në shumë ekspozita të tjera. Mund të përmendësh disa nga ato, ndoshta që të kanë lënë mbresë më të madhe ose të kanë dhënë emocion më të veçantë, cilat mund të jenë disa? Ti ke marrë pjesë shumë, ndoshta po të bëj një pyetje që ti bësh pak konfuze sepse nuk di ti ndash, por te Galeria e Arteve Sallonit Vjeshtës, përveç atyne kam marrë pjesë, ka kenë një mas një film në Firenze. Mund të përmendim disa, pra në Firenze është njëra e cila është edhe larg shtëpisë. Kompeticion ishte që u zgjolla, ishte një konkurs me i zgjallë punime. Disa punime i kam dërgu atje dhe ata më kanë zgjallë një. Atëherë unë me thonë drejten ishte për mu shumë pozitive. Diçka shumë e bukur. Atje dhe me thonë kam shku, jam prezentu me punimin, Gruaja Dhimbjes, është një grua, dhe me thonë, që paraqet bukurin, forcen, dhimbjen, pavarësisht se duket në paraqitje një pjesë të fytyrës me ngjyra të errta,
por e ka të hieshin atë shpirtin luftarak. Është kjo piktura këtu. Po. Pra një pjesë e fytyrës Janë është me ngjyra vlerësuar të këto, errta, po. pjesa tjetër është me lule dhe me shumë Ka ngjyra. një eksperiencë e bukur shumë, normal se e shef edhe vedi normal. A mund ta mbash këtë pikturë si më të veçantën? Apo nuk di ti ndash, si fëmijët? Unë tana pikturat nuk i ndaj, domethënë, tana nuk i veçoj. Po kjo ndoshta ka të karakteristikën se... sepse është edhe profili që kam hap ekspozitën. Është profili ekspozitës. Ja kam vu, domethënë, titullin me profilin e gruas. E kësaj fote, shumë e bukur, është shumë pikturë e bukur. Kjo, edhe lulet janë me teksturë, me spatull, japin ndjesi kur i prek. Ata lulet. Pra nuk është një pikturë e thjeshtë, është një pikturë... Ato domethënë ka gjithë shamran. Thash, në momentin një artist që ka nevojë për qetësi, sidomos ata emocionet bukura që ke i shpërthen gjatë gjithë ditës kur je tu bë shumë punë. A ka një lidhje personale me ty kjo pikturë? Zakonisht nër piktura normalisht edhe mund të ketë, po kjo pikturë nuk ka gjë personale, shumë kanë pyet. Po thjesht është përgjithësi për gratë, për vajzat, luftarake, për nanat që japin jetën për familjen, për kalle, për gjykimet e vida, domethënë është realitetin shqiptar që jetojmë. Këto e kam realizuar, domethënë vetë. Shumë e bukur dhe më vjen mirë që është vlerësuar, ka pasur sukses të shtuar. Por nëse ndalemi tek kjo pikturë. Ajo pikturë janë në vushtri, në artistat nga të gjitha trevat, nga Ulqini, Kosova, Malizi, Shqipnia, kena realizu, kena ndajt 3 ditë në Kalan e vushtrisë, i falenderoj të gjithë organizatorët në qendrën e kulturës, e cila punimet janë aty, tu janë luftarakët e heshtur, janë disa që luftojnë për jetën, është lufta kundër smundjes, edhe janë shumë të fortë edhe përballojnë domethënë jetën. E përballojnë jetën. Kjo është bërë në 2025, no? Po, në Vushtri. Gjithkush atje më ka lënë mrisat, domethënë se kena kënë të gjithë, edhe kur je të mbledhun në gjithë artistat që punë koma të ndryshmet, kënaqesh domethënë, merr energji shumë pozitive se janë vetë artistat që marrin emocione, shkarkojnë emocione të bukura, domethënë, edhe atje jam kënaq. 3 punime kam realizuar atje. Ky është ndër më të veçantët, është më i bukur që ke realizuar atje, apo janë të 3 të veçantë? Thjesht ishte me dhënë diçka veçantë atje. Po nëse ndalemi tek kjo. Te Galeria e Arteve është zhvillu salloni vjeshtës, tani, në 2025 nëntor, dhe përpjekje për jetën. Pra 2 duar që tentojnë të dalin nga ana tjetër e kornizës. Ishte edhe vetë tema atje, unë kam, domethënë jam mundu për me paraqit aja është sikur janë shtëpitë e bardha, dikur shtëpiat e vjetra që nana tona i kanë mirë majt, edhe me shtëpi me drasa, që akoma tani t'japin ndjesi pas ata shtëpia, e t'japin atë ndjesi të bukur, domethënë, kurse ato 2 dur janë thirrje për jetën që ka nevojë çdo prind ndihmon, domethënë, fëmia ka nevojë shumë prep, pavarësisht se deri që të bëhesh mosh, ka nevojë gjithmonë me pas prindin. Gjithmonë, është gjithmonë, ka nevojë për prezencën dhe ndihmën e tij. Atill me paraqit. Pra, ka qenë edhe tema delikate dhe pikturat ka ardhur e tillë. Me paraqit një punim abstrakt, më pëlqen shumë, domethënë. Është një pikturë tepër e veçantë. Po. Dhe shumë domethënëse, siç e shpjegove edhe ti, sepse çdo pikturë ka domethënien dhe veçorinë e saj. Po te kjo pikturë.
Kjo kam marrë pjesë a zhvillu Bienalja edicioni 6 në Tiranë, edhe jam shumë me fat që unë jam përzgjallë me kënë pjesëmarrëse. E meriton e dashur. Po, edhe jam shumë me lumtur, domethënë, për këtë pjesë, sepse aty ishin pikturë nga gjithë bota. Të gjithë ishin piktura veç me akuarel, duke kërkuar dritë, domethënë, ky punim është duke kërku dritën dhe gjen qetësinë në atë vorbullën, gjen lule, parajsen në fund, edhe jam mundu për me qitë me realizu diçka të bukur. Diçka shumë e veçantë. Jam shumë e kënaqur që kam marrë pjesë te Bienalja. Diçka shumë e veçantë, këtu janë foto nga... Dua të ndalem pak tek kjo foto, sepse është një foto e di që për ty është shumë e veçantë, dhe të mbushë ndoshta edhe sytë me lot kur e shikon, dhe është e madhja Zliha Miloti. Për mu ka kënë si nanë e gjithësha, kam pas, kur kam kënë duke realizu punime, sa herë unë e kam pas si kuratore, tharë si nanë, si gjithësha, më ka një mu, sa herë mos e luj, e ke shumë bukur, sa herë mërsha menimet e soja, saja është artiste, me tana drejtimet, normal, du me falenderu shumë. Pa masi falenderojmë edhe ne të madhen Zliha Miloti. Dhe keni një ngjeshmëri shumë të madhe. Edhe ti je shumë e bukur si ajo. Dua të di ku e gjen inspirimin që të ulesh dhe të pikturosh. Është shpirti që kërkon dritën. Unë sa herë thash kur kërkoj me gjetë qetësinë teme, unë emocionet i kërkoj e gjej qetësinë te arti. Edhe relaksohem me orë, shkputem, shkoj ve, edhe unë kënaqem, domethënë. Është e vështirë të vendosësh balanca, sepse një nën ka qenë mrekullueshme se je ti me 4 fëmijë. Është e vështirë të gjesh edhe kohën për të pikturuar, të gjesh kohën për të marrë një biznes, të gjesh kohën që ti përkushtohesh të vegjëlve. Është e vështirë, me thonë drejtën, se mi drejtu Allata, i kam talenta, janë me sportin merren, dhe është shumë e vështirë, mu marrë me vedin, me shpinë, me biznesin, nuk e di thamë se si ja kam dalë. Po ja ka dalë më së miri. Po ja kam dalë, kam arritat që kam kërku. A ka një person që të inspiron? Fëmijët janë që më shtyn me ecë përpara. Janë gjithmonë aty? Kur shoh që ata ecin, unë jam shumë e kënaqur. Pa diskutim, si çdo prind. Bajnë për me ecë përpara shumë. Ndonjëri nga ata ka talent të pikturoj? Nuk, djali ka pak. E ka me dëshirë? E kojnë shpirtin, thash, e kojnë pak, po jo se e kojnë fart me dëshirë, por kur kojnë shohin të punu, afrohen Allata. Janë kurioz. Gjenë qetësinë edhe fëmijët, thash, kojnë atë dëshirën, kur ulen, futen atë botën, e gjenë qetësinë, thash, Allata, jo veç një artist, por kushdo për mu relaksohesh, gjenë qetësinë. Edhe duket si kur kënaqesh me punën që i banë, domethënë. Sa mendon se vlerësohet arti, piktura, ditët e sotme në Shqipëri? Tash në kohët e sotme është e vështirë fije, sepse nuk ke, duhet ke shumë artistat mëdhej që duhet mi ekspozu edhe pikturat, ne frymëzona prej tyne. Patjetër. Edhe është pak e vështirë. Është pak e vështirë. Është e vështirë, veç inshallah, domethënë bojnë diçka për me. Ndoshta në Shkodër nuk është aq e vështirë sa në pjesën tjetër, sepse shkodranët e duan shumë artin. Po, Shkodra është dje prej kulturës së artit. Ka shumë artista këtu, i falenderoj shumë. Më kanë motivuar edhe mua. Kam shumë miq këtu që mendon që është fat të lindësh në Shkodër për një artist? Më thon për veti po. Sepse gjithmonë do kesh inspirim dhe motivim, megjithëse do kesh edhe shumë konkurrencë ndoshta. Ka, por thamon secili prej tyne relaksohet, hin atë botën e vet, edhe
çdo kush e ka atë energjinë e vetë për me realizu diçka të tillë. Tani duhet të pyes planet e tua për të ardhmen. Ndoshta nuk mund të na zbulosh shumë, por ato që mund të na zbulosh, pa të prishur punë edhe ty. As pak kënaqem. Unë tash në vitin 2026 ka ardhur me energji shumë, për çdo vit edhe më shumë. Edhe më mirë. Me 1 janar mora vesh për një konkurs, kam marrë pjesë të një konkurs në Indi. 2 muaj përpara në 2025, po me 1 janar mora vesh që unë jam përzgjallë. Aty me një portret ekspresiv, jam përzgjallë në vend tretë. Jo e fort sa e menova, po në vend tretë me medalje bronzi. Sa bukur. Po, medalje bronzi. Në vend të tretë? Në vend tretë, po. Aty, masane fill mrapa jam përzgjallë të një ekspozit në shtimet Kosovës. Falenderoj Eminin, është një kuratore për shtimes, atje në shtim, edhe në kaftu, atje jam vlerësu, jena knaqë. Sa bukur. Masane mrapa menohet për me marrë pjesë në 2 ekspozita. Mund të zbulosh kush janë? Po, po tjetër. Një është në Kapadokja, atje është një kompeticion, një ekspozit që do realizohet me 11 prill. Një tjetër menohet që në Torino të Italisë do të çoj disa punimet mia, atje jam ftu me marrë pjesë një ekspozit me disa punime, edhe jam shumë e lumtur. Sa bukur. Besoj se prap do kem ekspozita, menohet. Janë jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare, të gjitha këto që ti përmende, sa krenare të bën të ndjehesh për veten, që vlerësohesh si që përmende me çmim të tretë në Indi, që nuk është pak, një pjesëmarrje nga e gjithë bota dhe të fitosh çmimin e tretë, është diçka shumë e bukur. Është një promovim, është një vlerësim, motivim me ecë përpara. Të motivon, patjetër. Si zgjedh pikturat kur do t'i qosh për një konkurs? Jam shumë kurioze të di. A pyet ka ndonjë njeri përveç që ti marrësh një mendim? Kam një natyrë që unë kam besim të vetja, e realizoj direkt. Dhe më thonë normal që e shikoj mirë se kja punimet abstraktet, si të thash, janë që më pëlqejnë më shumë, edhe janë energjit që shkërkoj, energjit e mija gjatë gjithë ditës, edhe them se ja dal, e shof punën që ja kam dalë, dhe nuk ka se ka ashtë dikush që mund t'japi një mendim. Thjesht kam shumë mitë që më kanë përkra, thash. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po, është e rëndësishme. Përkrahje dhe pastaj të bësh si çdo ti. Mënyra më e mirë. Dua në fund një thirrje nga ti për të gjithë të rinjt që pëlqejnë dhe janë të apasionuar pas artit dhe pas pikturës. A duhet të vazhdojmë përpara apo duhet të stepen në Shqipëri? Me pas besim të vetja, ju me thonë që nuk mund ta bëj, por do e bëjmë një ditë. Jo, nuk mund ta bëj ose po gjithmonë duhet me pas besim të vetja me realizu atë që e ka dëshirë, pasion, domethënë gjithmonë ka me ecë tamam përpara. Dhe kushdo që do të dëgjojë intervistën tënde do inspirohet patjetër me gjithë këtë energji pozitive. Ju uroj ton, domethënë të vazhdojnë me ecë para kur unë me shumë sakrifica ja kam dalë. Të falenderojmë shumë që ishe me ne këtu mëngjes. Falenderoj shumë për këtë intervistë kaq të këndshme. Edhe për ti është shumë kënaqësi me marr si një gazetare, zonja. Të falenderoj shumë. Me shumë talente. Për mua është kënaqësi që ti ishe në këtë studio dhe na solle gjithë këtë energji të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe të gjithëve ju që qëndruat me ne deri në këto momente. Takimi radhës së bashku nesër në Info Plus.